ka kohë që tashmë humoristët e mirë një orësupësat kanë filluar me një projekt të ri. Skeqet e tyre të reja nuk mund të shihen në DVD, ata për të ri janë këthyre në ekranet televizive. Ju kemi sjellur shumë momentet të tyre, në shfaqje në mbrëmje muzikore e të tjerë. Kësaj radhe ne kaluam një ditë të tërë, në vendin ku ata gjiruan një epizod të serialit Amkademiku. Si shkuan gjirimet, kush bën pjesë në këtë serial përveç stupsave, si dhe prapaskenat, ju sjell materiali përgatitur. Ta ollës, këmë përbëshëm kallë me të film. Kejt, ljëpë të shtime kajt. Të lidhur ngusht me humorin, kam filluar karierën në televizion qysh para 12 viteve. Shumë skeqe kanë sjellur ndër këto vite. Në Vietnam, unë me Rambën. Ku? Në Vietnam, unë thiri Rambën. Humoristët kosovar Supcat gëzojnë një popularitet të madh në opinionin e gjerë kosovar, me humorin e tyre të veçantë. Ata njihen për një qasje kreative dhe popullore që bazohet shumë në realitetin kosovar. Nuk ka më DVD me skeqet më të reja të Supcave. Projektet e tilla mund t'ju mbesin si kujtim në sirtarin tuaj për një kohë. Mirë po, nuk do të thotë se nuk do t'ishini më personajët tuaja të preferuara, si Teta Gjyri, A Gjashneq, Shiliki e të tjerë. Që e poshtë? Që e shkep tjeta poshtë? Supçat tashmë kanë hyrë në një projekt tjetër. Që e marë në gjithë? Janë bërë ca muaj që këta humoris i janë rikëthyër ekrani televiziv. Jemi këtu në vendin Parku Nacional në Blinoj. Është një pjesë ku tash më përgjirohet një epizod i serialit Amkademiku, ku si që dim aktorët dhe janë humoristët më të njohur Supcat. Si që përshijet, prapa me e qëndru një ekipe madhe. Ne përpresim që të përfundoj dhe ju lem të shikoni se qëfar ndodhë në prapaskenat e një gjirimit një seriali. Vaj gotë omëll në poqin, me zbuth pak. Ani, që e vesh deset i njerëm në, që? Arë, në. Po shkon, kamera. Vesh pak, nani. Në fillim, ekipa e Supcave përbëhej prej 5 antarëve. Kështu me kalimin e kohës është bërë edhe evoluimi, pasi që tash mbrapa tyre që ndron një ekip e madhe profesionistëve. Allah le kofa, ti apo Lena po këthena. Për shëndetje për televizionin e Klonit, pa në mjerë që kini onë gjirim. Prete. Tashmë po gjirohet epizodi 11 i serialit Amkademiku. Jem vjen e parë të rëndët. A u lëdhjo. Na, mirë jem gjadhe për ka përcim. Hajde rënofshi. Mas fari gaditu. Kamera gaditu. Për shëndetje. Deri ma dheut. Shkujem edhe me një kontrol. Në regullash, mësë të të një. Këto ju fletë komandant sajtë blisi. A përshë një plisin e qëpumë. Ma kanë shpur gjatë luftës, kështu që këtu jem të e bo Amihek plisin. Të shkira në syze, një mirë dhe flokë më bëthë kanë rritë. Është një zonë e luftës, kërësisht e marë që kemi dalë e kemi pi longën e Amkademikut, e shkenstarët edhe kemi dalë në kohën e 98-ës. Prej 2012-ës kemi dalë në kohë të QK-s, edhe po balafaqomi me situatë interesante, ka kogja komedit mirë, është e shtru me mënyrë mjeshtërëre. Një tjetër aktor që kemi parë shpesh të jetë pjesë e skeqeve është Afrim Krasniqi. Unë këtu kam një rol, një mesenjar është e luftës, dhe të luj një ushtarak gjatë kohës luftës. Të shenallë këtu jemi të punu komedi, më ndohemi është rolin me nëzirë me peripecit që janë antë ma pak që dhe t'jemi përshikus ma që sharak është në të këptim që... Sabirja ndryshe si që jemi mësuar të ashojmë. Këtëher ajo është e veshur me roba ushtarake e që gjithmoni përgjigjet urdhërave të burrit të saj, Sahitit. Përshëndetje emisionit prive, jemi në gjenë e lufte. Okej, ta shpërshkojmë normal, e? Që i të fëllë? Shtërim, para kamera, shërë mirë, ki ku e dhja që për fëllë. A ma fashën. Shëkojmë, pashdo. Kena është ku Sahiti, unë edhe Talia, duhet me shku me marë... Jo, me lëftu. Me lëftu, edhe... Me lëftu, po është një operacion në cilë që qësysh? Sekret. Duhet me marë Amkademikun, se Amkademikun e kanë këna pu sërbët, edhe është po zblokën e sërbëve. Ta është na duhet me një operacion cilë në hartën Sahiti, duhet me shku me marë Amkademikun.
Përveç kësaj, Osmani në nguroj të nga tregoj edhe diçka tjetër. Që shatë për amën, ishëm të folë me Halilin për një kantë të kamerës, edhe aji për që që ti donën. O pështetë, që sa i bani likësit. Na, pimi u me shishe dhe vogëna, kjo është shishe Halilit. Na, dhe vogëla, ma Halilit. Ndoshta mundeni edhe të rënqetheni duke e parë këtë veturë. Zahid! Zahid! Gjabli! Për të dukur tamam një gjendje lufte dhe për gjithë këto mjete piroteknike është kujdesur regjisori Halil Budakova. Disa gjana në film më ndojnë nuk improvizohen, do t'jenë sa ma të përëvërta, sa ma reale, dhe kështu që ka marrë në 101 dhe kemi përshinë është original. E kemi punu, e kemi ngjyros me ekip, mandej edhe pizgaverin e kemi edhe gjana tjera, dhe mund që ka jenë rrëth piroteknikës që me qenë sa ma të përëvërta me realitetin. Po bëhen gati për një pjesë tjetër të gjirimit. Aulat, e një mirë. Tash jemi në operacionin Fshisa, edhe komandant Pamuki, bashkë me sajtë plisin, me grun, me të shëqen, Sabilën, Talin, shkojmë e pështuam akademikun. Kështë që mos ju shani e ka gjirimi se monim jo rokë gëzhojat, edhe ju fshi kalash. Dite një mirë. Derisa akademiku është i robruar nga okupatori sërb, Sahiti po ushtron planin e tij së bashku me Sabilen dhe Tajlen për ta shpëtuar atë. Ndërës që të honë sidi asë këtë kjera, të ju visë terit a monë në veshën. Shkoj me shgryrë, nëzemi e krahot, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, të jeshtë dërvjelloret, ka dalë se po pjesh. Gati i tu, operacioni është iqë. Ta është këna me shku me operacionin iq. Qa po kupton, iq të këna në? Këna me iq, iq jetë qëtësuse. Operacioni është iq. Iq jetë qëtësuse? Iq jetë qëtësuse. Shkoj me stilin, katrithja kitrës. Gati tu? Shkoj me katrithjën e dytë. Moja e shuar, shure. Rolin e paramilitari sërb po e luan aktori Agron Sokoli, njëherit njëri nga themeliusit e Supsave. Roli im është i paramilitarit sërb, na e burgosim akademikun. Në basë saj si rjedhoj e skenave shkon, dhe më thënë, vinë gazetarët, cilët Sabilja dhe Talje transformohen në gazetarët ndërkumtare. Në këtë ekipën pjesë edhe regjisorja Blerta Zeqiri. Skenare për këtë seriale punon Anton Drecaj, në bashkëpunim me Stupcat normal, e mandej në vazhdojmë edhe punojmë gjatë gjithë kohës, po mënej se këta janë shumë kreativ, edhe shumë gjana edhe në skenarë, edhe shumë herë improvizojnë shumë, kështu që po mënej është shumë knarësi e madhe me punu me ta. Në anën tjetër, ajo që kujdeset për dukjen e aktoreve, që nga filimi serialit është kostumografia Ylka Brada. Gjatë kohës një pauze, vedati gjithmonë në humor nuk nguroj të nga tregoj për bukurit e këti fshati. Në këtë rast, a i mori rolin e Ciceronit. Jeni dëshmitar, jena në fshatin Lipovic, sajet plisi, sajet komandanti, që e moni me po kaprolin autokton shqiptar. Qëra tje?
s'po bojna shorëm, se ja prishëm qëtësin. Qërës a i bukur. Përveç kafrove që falna herët, a ke mujtë me po edhe kafsh tjera? Edhe një gjarë për një kom pa, i vogël, ma këputi rrugën. Asha u lodhe e mi edhe shkër rrugës ta në batës dhe si jam të pengu, po kaprol kemi po këgja shumë. Një mizet i kemi po mund që të venin që gjiroj i kamermani, që që ti mbrojmë pyvet edhe malet të kësjoves. Mos ti rezikujmë nga njerëzit, po ta mbrojmë ambientin tënë, ta mbojmë kësjoven të pasër. Faleminderit. E për fund, nuk mungoj edhe ushqimi tradicional flia, ku në këtë pjesë kontribuam edhe ne në përgatitje. Dhe më thonë, gazetare e klanit për posë që është e mirë si gazetare, besi që kam e qenë e mirë edhe në flia. Këta e ka qitë kamerman i klanit. Jemi një klan Kosova. Ha ha ha.